Përshëndetje miqtë e emisioni ton Pit Stop, jemi buz Vardarit, por jo në Shkup, në Gostivar. Jam me emblemën e Gostivarit, me djaloshin që shpesh heri ka bërë krenar Gostivarasit. Ai sot është afër meje, do më të rregoj pak rreth ekipit të tij që ka që stërvit shumë fëmijë, po gjithashtu dhe karrierën e tij se ka lënë bazë, është për erë aty, është për erë kampion ky djalë, është Berat Jakubi. Berat, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit shumë, mirë se erdhët në Gostivar. Jemi në qytetin tënd, jemi në Gostivar, po më pëlqen goxha kjo pjesa këtu, besoj se e bën edhe vetë në njerë, në një relax natën, duke ecur, duke vrapur, e di që e bën, po edhe duke ecur. Zakonisht verës është atmosfera shumë e bugur tu për të ecur, unë e frekuentoj shumë, sidomos në mbrëmje, por mësë shumë ti dihet me vrap, zakonisht jo bashkë në këtë pjesë, por në pjesën tjetër të shëtitorës, po, vrapoj zakonisht. Po, kishte më shumë drita edhe ishte më bukur. Po, kështu që kjo është edhe një ndër pjesët më të bukrat qytetit, të pak të në mua që më pëlqen, edhe besoj që t'ja kalojmë mirë në Gostivar. Berat, do ja kalojmë mirë, por erë ja kalojmë mirë kur vinë Gostivar, daqë me ty, daqë me njerës tjerë, sepse Gostivar është goxha mikpritës. Më trego pak, qëfar ke bërë të kote fundit, për karirën tënde, qëfar për bënë Berati, ku është, qëfar ka fituar, qëfar do fitoj? Qëfar ka synim të fitoj? Pa tjede. Me qenë që sporti nuk e kam lënë asë njerë anësh, faktisht garat nuk i kam anashkaluar asë njëherë, jam ende aktiv me pjesën e garave, jam antari reprezentacionit të Maqedonisë së Veriut, dhe këshu që zakonisht si çdo vit pregaditemi në fillim të vitit për kampionatin shtetëror, po ashtu shpresoj që t'ja arri qëllimi në kampionatin shtetëror që do të mbajt në 12 mars, dhe pas asaj gare do të kemi kampionatin evropian që do të mbahet në Turqi dhe shpresoj që synimi im për këtë vit është kampionati evropian sepse këtë vit në vitin 2022 nuk kemi kampionat botëror sepse kampionati botëror mbahet çdo 2 vite dhe pra shkak gara me më peshë dhe me rëndësi është kampionati evropian dhe fokusi im, qëllimi im është kampionati evropian që do të mbahet në fund të majit. Po bën ndonjë stërvitje më të vështirë se herë të tjera kësaj radhe? Zakonisht para kampionatit shtetëror kam disa faza që përgatitem. Për momentin jam në fazën përfundimtare të përgatitjeve fizike, tash jam duke ushtruar në reaksion dhe në shpejtësi në pjesën fizike, po ashtu çdo nat, ashtu edhe me klubin ushtroj edhe karate si çdo herë. Berat, sa vështirësi kishte pandemia tek ty normalisht edhe tek sporti? Të them të vërtetën, pandemia na ka dëmtuar shumë neve si sportistë, sepse karriera e një sportisti është shumë e shkurtër dhe 2 vite dal nga dal, shkojnë 3 vite, janë shumë në karrierën sportive, sepse karriera është shumë e shkurtër dhe paksa ne jemi edhe si shtet nuk jemi aq të përgatitur që mund të konsolidohemi edhe të kemi ekipe të fuqishme që të rikthehemi më një herë në formën e njëjtë që kemi pasur. Por unë, kjo është fati jon, edhe unë mundohem vetë me forcat e mia që të vazhdoj me stërvitjet, mundohem maksimum që të kthehem të paktën në formën që kam qenë. Jam duke arritur formën optimale. Formën optimale dhe gara e parë që do të vijë tash, që do mund ta tregoj veten time, do jetë kampionati shtetëror në mars. Ne do flasim pak më shumë pikërisht tek salla ku ti pret 3 herë në javë, mos gabofsha fëmijët. Po, faktikisht klubin e karates Asiart e kam gati 7 vite, kjo është viti 7 që është aktive dhe kam bi 60 fëmijë që ushtrojnë për momentin në klubin e karates Asiart dhe të them të drejtën unë knaqem kur punoj me fëmijë. I dua shumë fëmijë. S'dua që të më zbulosh gjitha gjërat. Okay, shkojmë atje dhe na tregosh. Patjetër, shkojmë atje dhe ju tregoj. We'll be right back.
Berat, erdhëm këtu, ti u veshë me kimonat, se mos nga trojën. Me kimonat, pa patje. Me kimonat, tërë këta fëmi këtu, një lumë fëmi është, më të rego pak më shumë se qëfar mosh është, qëfar mosh është stërvit, sa është e vështirë puna me ta? Shud, dhe me thënë, fëmi të cilët regjistrojnë në klubin e karates, janë nga mosha 5 vjeçare, e deri më i madhi mund tjetë afër 18-19 vjetë, edhe i këshu që punë me gjitha moshat, nga pionerë deri tek seniorët, zakonisht në këtë salë ushtrojmë me fëmi të cilët janë filestarë, kurse me grupin të cilën pregaditemi për gara komtare dhe ndërkomtare, kemi një salë tjetër private, ku aty pregaditemi intenzivisht për kampionatet, kurse këtu kemi tre herë në javët, më tepër si rekreacion për fëmijë dhe që fillojnë të dashurojnë sportin e karates, stërvitjet i mbajmë te kjo salë. Sa fëmijë janë pak a shumë? Janë dikun të rreth 58, afër 60 fëmijë, po për momentin janë dikun të rreth 60 fëmijë, dhe unë për vetë jam shumë i kënaqur sepse e dashuroj punën me fëmijë, edhe kam shumë motiv kur punoj me fëmi, dhe për atë shkak edhe e kam hapur klubin që të mundohemi mos mbesim vetëm rezultatet e mija, por në kësivar të rrisim rezultatet, të kësivarit të bim më tepër rezultatet nivelit kombëtar. Nëse keni marrë shumë medalje edhe me fëmijët. Pa tjetër, kemi disa medalje nivele shtetëror, kemi pjesëmarje në kampionat balkanik, ende nuk kemi arritur të kemi medalje në nivel balkanike dhe europiane dhe botërore, me qenë se jemi relativisht klub i ri, dhe besoj që në të ardhmen ka shumë talent këtu që mund të arrin që të korin edhe suksese në nivel europiane dhe botërore. Tani unë duhet të shoh pak ushtrime me fëmijët dhe pastaj të shohim pak edhe çfarë mendojnë ata për këtë sport. Patjetër, me kënaqësi. Okej.
Kjo ishte faktikisht stërvitja e klubit ton Asiart. Fillum me pjesën hyrse të stërvitjes, me nxemje, gjatje, fillum me teknikat pa partner, pastaj me partner, dhe kështu që erdhëm në fund të stërvitjes. Dua edhe njerë që falimderoj juve për vizitën e klubit, dhe tash do t'ju prezentoj me disa nga fëmijët të cilët miren me këtë sport. Hajde, hajde Alba. Unë quhem Alba Sulejmani dhe jam 11 vjeçare. Ka 2 vite që unë ushtrojo në klubin e karates Asiart. Deri tani unë kam arritur tek brezi i kuqe dhe për këtë jam falendëruese trenerit tonë Berat Jakupi. Jam Enver Fidani, vinë nga fshati Negotin, komuna e Vrapçishtit, ushtroj karate që gati 5 vite, me trenerin tim gati çdo ditë ushtrojmë dhe kam arritur nivel shtetëror, kam marrë vendin e dytë në kampionatin shtetëror të Maqedonisë. Unë jam Dilara Ismaili, i kam 11 vjetë, kam ushtruar për 3 vjetë karate, unë duhe këtë sportin shumë edhe isha në gara e mora vendin e tretë. Mi mbrëma, unë jam Fjolla Ziberi, unë e dua shumë sportin e karates, Asiart. Berat, ta lash ty mikrofonin, për sa kohë, për ta marrë të njëzë ti veshë me kimonat, i pam fëmijet, ishte super gjithë të gjë, mua më pëlqeu shumë, si shikues, po besoj dhe ata që puna në ndjekin dhe nga në ndjekur dherën këto minuta, unë të rojë suksese dhe shpresoj që të arisë lartë e më lartë dhe në karierën tënde, po edhe me këta fëmijë. Falënderit shumë edhe njerë për prezencën tuaj. Unë jam gjithmonë falënderues ndaj jush, ndaj televizionit Klan Maqedonia dhe shpresoj që në gardat e ardhshme, kur të arrim suksese, do vim edhe në studio, në atmosferat e Klan Maqedonisë që të asellim medaljet edhe ju. Të ndajmë bashkë me ju. Falënderit. Okay, çau, gjithë.